Përshëndetje shikues të televizionit Dosma. Ja pas disa jave, jemi rikthy prap të mjeshtri jon, të Skender Kuqi në kampin Karagash në Pej, i cili pas një mikpritje shumë të ngrohtë dhe shumë të mirë nga kuzhinieri dhe nga stafi kamp Karagash në Pej, sot jemi ardhë të na bëj Skenda edhe një specialitet. Skendo, përshëndetje. Të falenderoj për mikpritjen që na ki bo para disa jave edhe sot. Unë që sot që pak je plak ma shumë si ato dit, pak je zbardhë, mustjesi të kanë zbardhë. Je plak pak? Pak. Tri javë. Tri javë. Bol, tri javë. Dhe sot derdhem të ti na të regosh edhe një specialitet për shikuesit tonë, qka do të përgatitësh sot? Unë sa pishok të me në mesat këtu, është diçka këtë tjetër sa e moj menë unë nga javët e kalume që ki përgatit. Do këtë javët e kalume ki përgatit diçka me biftek në të farë pijatën e brumit e ato, shumë e mirë. Unë shikuar të dëruar unë dhe kamermonet e mi që ato e kem hongër. Edhe konë shumë e mirë. Qëka të më në përgatit është sot? Sot do të përgatiti një specialitet i ri, role pulles, shtjellën me kungulesh edhe patizion. Skend, sa dijone kem bisedu në emisionin që kem qenë të ti, që ju punoni edhe specialitete të internacionale, apo? Dhe me thonë, sot, qka përdo me punu diqka, është jashtë normave të Kosovës, apo si të thëmë, jashtë traditës tonë? Nuk është jashtë traditës tonë kjo. Kjo është e jonja, me mishkule. Për jashtë traditës tonë do t'i bëjmë jahën e arshme. Për besoj se blurja do me blukta, po? Po, e marim mishë në bule. Speci kush? Speci kush. I njom? I njom, i fresk. I fresk. Magdanos. Edhe kjo i fresk. Edhe ajo së fresk. Pak mishë thot. Mishë thot është i mirë më konë. Po mënoj, është ma mirë më konë i këtu në kasaponë tonë, mishë që ke mongër gjithmonë, i thot kështu jo do që jenë në përvakuma, apo? Vetëm mishë i thot. I thot? Po, po. Dhe me thonë, këtë këto i qëtë në blinder për mi blu. Edhe uzet. Unë e mindjes për presë me këshurë që ka përdo me bo, që ka përdo me nëzirë t'i pe i ksejna. Eshe në masëne edhe i kërkonë kemi më befasurë t'ja në qëtë. Shikur të ndëruar. Tash është kombinimi o që këtë, tash do t'i blu, edhe tani do t'ja japi formën e t'i një. Diri sa skendat punën me blinder apo me blurin e mishit, na e falimderojmë Vajin Ravika, sponsorin tonë. Mjeshtri jonë Skenda, besoj që ka kryu punë Skendo? Që? E kryve? Po, e kryve. Kjo është një material. I cili u blu? U blu, në blinder, edhe tash do t'i japim formën. Qfar formën do m'jep? Kam e merë formën e rëmbullat, gacë i qëbat, edhe hinë me në tel. Në tel. Pështilet me? Me kungulesh edhe me patizion të zi. Ma formon një skendo aty të tashë une e une të pështili. Besoj që di me të pështili një qebab. Ti thojmë qebab. Qebab pulle, apo specialitet juja, apo. Kyrën këtë form. E merë këtë form. Patizionin e zi e prejmë hodhë. Edhe e bojmë bështjelin e tina. Aha. Që kjo është formatit tina. Edhe i qëtë në tel. Sa copa shkojnë në porcion? 5 janë kungulesha, 5 janë me patizion, janë 10 copa. 10 copa? 10 copa është një porcion. Një porcion. Mirë. Të i pështirë. Unë i kom bo 7 skenda veç 3. Normal të i ma i di. Ja, na e krymë bështjeljen e qebab pulle, apo si ta quem, me kungulesha dhe me patligjon të zi,
tash skena do të na vërgoj dhe do të na tregoj se sa zgjat procedura e përgatitjes të këtij specialiteti dhe si do të shkoj procedura e tina. Na derisa të kthehet skenda do t'i nimojmë me dhezin e tiganit, të cilin gjithnjë punoj me vojën Ravika. Skin, ky vojë Ravika çka po mënon apo përshtatet me që ka disa lloje tek këtij vojë. Vojë Ravika përshtatet, po edhe ka një shije shumë të mirë. Jep një aromë, një aromë, shije shumë të mirë ja. Skin, unë kam bërë gjirime shumë kohë në funit, veç ky specialitet po më lën diqysh mbresa. Në herë nëse përgatitje unë ti nuk i dhënosh. Jo. Ë? Nuk ka, vëllim atë. Do të thotë sa më shumë më hap është më mirë për ty. Është më mirë për ty. Ja shikoj të nderuar tani mirë është skenda do t'i fërgoj këtë specialitet që bab pule me kungullesha dhe me patigjon zi ashtu unë pe quj se nuk po di që është mja qitë emnin. E ka një formë shumë të mirë, shumë të bukur. Kam thonë edhe para disa jave që skenda ka 40 vjet apo ma shumë provoj pune dhe është mjeshtë shumë i mirë i cili gjithë një punon në hap me kohën, me trendin, me... Për këta kem bisedu nga skendo se tash ti si 40 vjet apo 40 vjet provoj pune gjithmonë ki qitë diçka për vetit. Besoj, gjithmonë ki munu diçka me qitë për vetit. Gjdo restoran ku këmë ponu, këmë qitë diçka për vetit. Kam betë atë një restoran. Une di, që ku e të ndëruar që këmë ponu me skendë një kohë, që qka ka ponu skendë dhe qka ka përgatit skendë dhe cilat specialitete që edhe sot e aksaj dite punojnë me to, po kisha pa shef edhe pak skendë me në tregu cili specialitet të janë shpirt, apo cili nuk pëjton me përgadit? Ka shumë specialitete që të janë shpirt të njerë, pa marë para shpirt, ati një pa i davin, po janë do specialitete që kam e shpirt të shpirt. Kjo është shumë i të shkashëm më përnum me pasë. Sa kuaj nevojtën tina për më fërgu? Në një pasë në përnum. Fërgimi, në flokë të vogël ka dalë. Për arsye që trashësia është. Ju punoni edhe me dasma në stanë, t'juinë, po? Po, në ato të betë. Kemi dasma të rezervu më bërgjit. Ashtë të mundin shme të punosh edhe në dasma edhe për osi ditore. Ti e din që na u bëshim nervoz. Pak të nervoz dhe ashtë të gatme, po këtë vik shkëm pas kuzhinjera edhe Sudanin. E përshëndesim Sudanin, një kuzhinjer, një kolegi joni shumë i mirë, shumë i ndërum. Kemi punu edhe me kalimtar edhe tashme. Na u ka du mungesa punëtorëve. Na u ka du edhe tashme edhe kalimtar. Pashtë që ati është nervoza. Shikur të ndërruar dhe ne kushin njerët bom nervoz. Edhe dim ka njerët bërtasim, po jemi shumë shpirt but, apo zemër but, kthehem prap. E kemi të momentit. Kthehemi në punën që përbojmë tani. Ky specialitet, shoqërohet me diçka anash? Ata si ti të shoqërohesh me dëshirë. A preferohet me pasta më shoqëru, masi që perime është me perime kjo, është e pështimë me perime? Ja, nuk ka. Mundet oriz, orizi, patatja, gjymizë, kafion, brokoli. Perime. Ato e thash për arsye se ky ka perime këto. Ka një sasi të perimeve, ka specin, ka kungulleshin, ka patigjonin e zi. Unë
shtesën nuk ka bërë kështu. Do të thotë ky servohet kështu, veç dekorin edhe kështu servohet. Nëse kërkon dikush normal që servohet. Nëse kërkon dikush atë mundi me bën normal. Mirë. Tani ky pothuajse edhe pak minuta dhe është e gatshëm. Kjo specialitet bëhet aty për aty apo brumi mund të rrinë edhe që bëhet me çiftja mishi blum. Do të thotë mundesh me përgatitje me ngjeshë ta përdorësh gjithë ditën deri mbrëmje pa problem. Do të thotë e përgatit brumin, e lën rezervë apo i formon dhe i pështill kështu, do të thotë mund t'i lësh gatshëm. Po muim të duam gatshëm, po në sezonën, këtë sezon, i bojmë të gatshëm, në disa porcione, edhe për me mujtë me mrinë, me bajet i bëni kohë. Normal, për ata të thashune që kjo dënë kohë, dhe për ata të pyta se a mund të rrinë. Gatshëm mujtë në. Pëthuaj se specialiteti i mjeshtit tonë Skjendës pëthuaj se është në përfundim e sipër. Unë gjithë një pëthome ka një aromë, po me të vërtit ka një aromë shumë të mirë. Dhe me të kukulesha, dhute, patizoni, kërimit e kam shumë një aromë të mirë. Skjendë, e kam vrejt një në për restorane, se mishi pulës po kërkohet shumë. Sidomos gjinia femnore dhe ata që i ikin kolesterolit i ndyrnave këto. Përdorim mishin e pulës. Për atë arsye na si kuzhinier, na duhet gjithmonë me hec, me zgjidh, me bo diçka pe pulës për mos mu bo vetëm fileto pule, për mos mu të bo e mërzitshme apo bajat apo çish thojmë. Pra ata besoj edhe unë se... E kam edhe një 3-4 specialitetat. Normal me mish pulle, kërën tjetër, kismet. Në të ishini ato, janë edhe të bukra, edhe të shishme, edhe të mire. Mun pëlqej që ki punu diçka me mish pulle, që për përsërit edhe njere, që është i kërkum sot. Unë atje ku jem në atë restoranin që është shumë i kërkum, edhe shumë e mirë që ti iket asaj monotonis, të thëmë e të përdiqme veç fileto pulle, shumë e mirë, mu po më pëlqenë, besoj se edhe musafirët e juj e preferojnë dhe nuk danë zhgëny me këto, si e shohë në shumë i mirë, dhe mujmë të servojmë Skjendo. Shikur se të ndëruar, specialiteti i Skjendës pëthuaj se është në përfundim, apo ka përfundu, dhe do të servojmë, dhe pas pak minutave dhe do të shiojmë, mund të shiojmë edhe me Skjendën, edhe Skjendë, diçka më rënë sy, tash po du me të pytë, edhe para disa jave, dekorin e ki bo me speca, mu po më pëlqenë, mu po më pëlqenë që e shku me këtë dekorë, se na shqiptarët specat i kem shumë qef. Po mdoket i vetëmi popull, na shta, shikur të dëruar mes të buna i te për të ka dhe dikush tjeta që është të rëshi, po besoj që veç na popullë shqiptarë, ishtim specat i lojmë ka 6 muj. Skjen, unë e di që ti e kone dhe na për përëndim na për Evropë, dhe besoj si speca të rëshin nuk i gjithë atje. Ja, i gjojtë. Në tjek lapove që në përbure jo. Shikus në ndërruar këtheva pak të mërë. Me humor me Skjendën. Skjenda është një njeri shumë i hareshëm dhe humorin pun i pëlqen. Skjend, melmesat edhe tjera ka qitë edhe për mi hudren, specin, vegetën, dhe tëtë. Ato që e ka pas mrena, i ka mrena, ta është edhe jashtë pak. Kjo është... Kus se ka të në qenë, kjo kolaj shkundër hudra, heke. Po. Edhe e lenë anash. Hudrë patë edhe mrena? Po. Pak. Pak. Pak hudrë.
Nëse bën porosit dikush pa hudër, bën pa hudër. Bën pa hudër. Shikues të nderuar, ky është specialiteti i kësaj jave të Skëndës, mjeshtrit ton, kam Karagaç Lepej. Para disa jave kem punu bashk dhe jemi rikthyer nga mirëpritja e stafit dhe e Skëndës, kemi bërë edhe një specialitet tjetër. Na besoj që do të vimë edhe herave tjera. Ne të falenderojmë për këtë specialitet. Nëse ki diçka më na shtu, a kjo është specialitet i shtëpisë? Ta shumë e preferoj. Moshatar, që të ikin i ndyrë dhe kolesterolit. Po që s'ka i ndyrë kolesterolit? S'ka i ndyrë. Nuk është i kushtushëm. Është i begatëshëm. Me një qmim shumë... Për gjepat të qytetarëve tonë është... Për qytetarëve tonë është shumë... shumë i kapshëm, i kapshëm, i kapshëm. I kapshëm. I ndyrëna nuk ka. I kapshëm për gjep. I shishëm po. Ambienti shumë i mirë, kuzhinieri i mirë. Stafi perfekt. Ju falenderojmë të gjithëve. Juve shikues të nderuar që na shikuat nga Hotel Kam Karagaç Lepej. Faleminderit Skëndës. Gjithashtu edhe juve faleminderit. Faleminderit për mikpritje. Dhe vini tjetër herë, shihni do specialitete shumë të reja. Edhe më të mira. Na duhet me tregu kuzhinën gjithkohon që jem shumë të mirë. Televizioni Dosma. Fjala Dosma, kur ta përmend Dosëm, është gjithmonë gëzim. Televizioni Dosma është një televizion i ri, po ka një shikueshmëri shumë të mirë. Dhe kryesisht, shumë, 50% mirët me restorana, me Dosma, me ahengje, me specialitete. Për atë arsye, na bëjmë dhe gjirim për televizionin Dosma, që është i fokusuar në specialitete, apo në Dosma, apo në gastronomi. Ne të falemderojmë edhe një herë, nga zemra, miru pofshim, herave tjera, shikues të nderuar. Faleminderit, miru pofshim. Miru pofshim.